Rasti ka qenë, i denoncuar, është i vërtet, pamjet janë marë, janë në prokurori, organet përkatëse do marin çështje në nën kontroll, nuk ka asnjë gjë për t'u bërë e madhe për t'u alarmuar, fëmijët janë të qetë, janë nën kontroll, kanë ardhur të gjithë me dëshirë në kopësht, madje edhe për personin në fjalë, vazhdojnë ta kujtojnë akoma, sepse nuk është një rast kaq i madh saç po transmetohet, ka qenë një treqi vëmendje, ka shi 2-3 fëmijëve themi në thonjë za pak më problematik të grupit, por jo se është ushtruar dhunë. Kështu që unë nuk jam për krah dhunës, është gjëja më e gabuar. Organet kompetente do merren me këtë çështje, i kanë marrë pamjet, i kanë ata pamjet. A tregojnë çfarë pamjet fizike? Pamje të vogla, të shpeshta, por jo të dhunshme. Jo në atë dhunë të madhe fizike karshi fëmijëve. Unë kam mbi 7 vjet që punoj në këtë institucion, është rast i parë. Jemi përkra organeve kompetente që merren me këtë gjë. Ne i kemi dorëzuar, fakti që kemi dorëzuar, jemi të ndërgjeshme në punën që bëjmë. Unë kam punuar rreth 2 vjet me edukatore Denin. Nuk kam parë ndonjë gjë patjetër, sepse do isha unë e para, sepse jam përgjegjëse për këtë punë, për ta denoncuar, por në faza të ngarkuara shpirtërore, emocionale të personit, puna është e tillë intensive, kështu që mund të ndodhin edhe këto gjëra që absolutisht janë të gabuara, nuk mund të pranohen. Mesazhi kryesor që unë dola është për të siguruar gjithë njerëzit dhe personat që na kanë besuar në fëmijëve, që puna vazhdon dhe fëmijët janë në kontroll nga ana ime, nga ana e gjithë stafit.